Tu ngjatjeta uroj të jeni mirë. Një ngjarje e madhe ka ndodhur në Gjeorgji ku ka rënë një avion turk C-130 ushtarak dhe kanë humbur jetën 20 ushtarë turq. Çfarë është duke ndodhur në Gjeorgji? Kush e rrëzoi avionin turk C-130? A ka mundësi normalisht që ai të bjerë? Si ka rënë, si kanë qenë rrethanat e rënies, çfarë do të nxjerrin hetimet, çfarë po luhet, cila është përplasja gjeopolitike që është duke ndodhur në Kaukaz, në ndritën e të cilave mund ta kërkojmë përplasjen apo rënien e avionit. Sigurisht fillimisht përcjellim ngushëllimin për humbjen e jetëve të ushtarëve atje, pra të ushtarëve turq, ngushëllime për familjet e tyre, por duke qenë që ky është një kanal që merret me zhvillimet gjeopolitike, me zhvillimet rajonale, ato ndërkombëtare dhe më pas kthehemi mbi dritën e atyre zhvillimeve të shohim zhvillimet në Shqipëri, është shumë e rëndësishme që ta kuptojmë atë që është duke ndodhur në Kaukaz, në Gjeorgji, në Turqi, në Rusi, në Azinë Qendrore, një zonë jashtëzakonisht e rëndësishme dhe arenë përplasje titanësh në këto momente, arenë e përplasjeve të interesave të mëdha, arenë e përplasjes së përgjakshme të interesave të NATO-s, të Turqisë, të Indisë, të Kinës, të Rusisë, të Iranit, të Turqisë e kështu me radhë. Pra, duke qenë që jemi brenda luftës së tretë botërore dhe duke qenë se jemi brenda këtyre zhvillimeve të jashtëzakonshme, është jashtëzakonisht e rëndësishme të ndalemi dhe të kuptojmë prapa skenat e këtyre aksidenteve, të cilat të duket sikur kanë ndodhur rastësisht, por nuk janë as pak të rëndësishme. Avioni C-130 që ka rënë në Gjeorgji dhe ku kanë humbur jetën 20 ushtarë turq, sipas njoftimit të Ministrisë së Mbrojtjes së Turqisë, është një super avion, është një nga avionët më të fuqishëm ushtarak dhe ndryshe ai nuk është thjesht një avion C-130, ai për nga fuqia që ka dhe për nga madhësia që ka konsiderohet një avion një tank fluturues. Pra aq i fortë është dhe aq i rënd është, aq i madh është, aq kapacitete të fuqishme ka, sa që është quajtur tanku fluturues. Po si është e mundur që tanku fluturues, i cili vinte nga disa festime që ishin duke ndodhur në Azerbajxhan, rastin e fitores të hapjes së korridorit të Zangezorit e kështu me radhë, bashkëpunimi i fortë i Erdogan me Alijevin, a është mërzitur Putini dhe Rusia? Çfarë po ndodh në këto kalkulime e jani të shohim pak prapa skenës. Pavarësisht se hetimet vijojnë dhe deri në këto momente nuk ka asnjë deklaratë zyrtare lidhur me rënien dhe arsyet e rënies së avionit ushtarak turk C-130 mbi Gjeorgji, specialistë turq, ekipe specialistësh turq janë nisur urgjentisht për në vendin e rënies së avionit dhe ka nisur hetimet, por duket qartë që deri tani nuk ka të dhëna konkrete. Ajo që është parë, unë nuk mundem të sjell pamjet sepse më bllokohet kanali nëse marr pamje nga televizionet e tjera, por dolle shumë punë, stafe, montazh. Ajo që unë pash, kamerat që kanë kapur avionin në rënje, ishte që C-130 nuk ishte duke rënë apo nuk ka rënë për arsye të një aksidenti apo për arsye të një problemi teknik. Avioni është bërë copa përpara se të bjerë në tokë. Çfarë do të thotë? Avioni ushtarak turk ka qenë duke fluturuar dhe menjëherë është shkëput pjesa e bishtit. Pasi është shkëputur bishti, pjesa e fundit e avionit, është shkëputur pjesa e kabinës së pilotëve, pra, dhe më pas ka rënë bishti veç, kabina veç dhe pjesa e dy krahëve, duke nxjerrë karburantin nga anët e dy krahëve, pra, janë ato dy valvulat që nxjerrin karburantin kur
duan të zbrazin avionin nga karburanti në fluturim. Janë këto 3 pjesë të cilat bien dhe bëhen copa poshtë. Kanë humbur jetën sigurisht të gjithë kush kanë qenë aty dhe nga këto rënje, nga kjo rënje e copave dhe nga filmimet që unë kam parë në disa media ndërkombëtare, tregohet qartë që ajo rënje nuk është një defekt teknik, por është një goditje me raket. Po si mund të jetë goditur avioni dhe çfarë mundet të ndodhë apo cila është arsyeja përse mund të goditet dhe kush mund të jetë pasaj. E bëj këtë analizë, miq të dashur, për gjithë të interesuarit e lëmit të gjeopolitikës dhe të zhvillimeve të jashtëzakonshme ndërkombëtare. Ka njerëz të cilët ndoshta nuk kanë interes apo nuk i kuptojnë këto, por biseda është për ata që kanë interes, sepse më pas do të kuptojmë se çfarë ndodh këtu. Janë të gjitha të lidhura me njëra tjetrën. Duke parë që bie një avion, pa diskutim do ketë zbulime edhe kur të hapet kutia e zezë, por nuk ka patur sinjale SOS, nuk ka patur njoftim se janë në rrezik dhe se duhet të ulen, nuk ka patur ndonjë ftesë për avionet, për aeroportet rreth e qark që kanë nevojë për ulje emergjente sepse kanë defekt. Asgjëra nga këto nuk ka ndodhur. Dhe avioni i ndarë në 3 llokma, ka zbritur copa nga qielli derisa është përplasur në tokë. Sigurisht që avioni është me moshë të madhe, si moshë prodhimi, por është ndër avionët më të fortë dhe është jashtëzakonisht e vështirë të imagjinohet që në këtë formë të bjerë një avion i tillë. Një avion i tillë ka rënë edhe avioni i linjës Azerbajxhanit, i cili u godit mbi Çeçeni, u godit nga Rusia sigurisht, dhe nga Putini, dhe aso kohë vdiqën 38 veta, por Putini doli dhe tha, ma bënja Allah, tha, se ishte gabim, tha, nuk desha dhe ishte çështje që nuk ka ndonjë problem të madh, nuk e kishin mendjen shumë edhe ranë edhe vdiqën. Rusia ka problem me Azerbajxhanin, Turqia po forcon marrëdhëniet me Azerbajxhanin. Ka ndodhur edhe diçka tjetër. Kohë më parë, ju e dini që turqit i rrëzuan rusëve avionin Sukhoi në Rusi dhe me sa duket Putini ja ka shënuar në defter këtë Erdoganit, ka një përplasje të fortë dhe është një mesazh i qartë i cili tregon se mundet që Rusia të jetë prapa këtij aksidenti të këtij avioni turk. Sigurisht Erdogan ka të vështirë që të thotë që kështu ka ndodhur sepse ai nuk ka si të reagojë në këtë moment, nuk ka se çfarë të thotë, nuk ka se si ta justifikojë çfarë do t'i godas avion, a do të shkojnë në përplasje tjetër me Putinin, por duket qartë që mesazhi vjen nga Putini edhe për Erdoganin, edhe për Turqinë, edhe për NATO-n. Pse? Sepse duket qartë që Erdogan ja ka shkelur bishtin e Putinit në shumë pika të caktuara dhe me sa duket fletorja e Putinit mban shënime dhe duket qartë. Unë ju kam thënë në bisedat e tjera që i kam bërë në këtë kanal, po t'i ktheheni bisedave të kanalit dhe të shihni momentet kur kanë folur për marrëdhëniet ndërmjet Rusisë dhe Turqisë, aty brenda do të gjeni se si unë ju kam treguar që momentin që Putini ja shkel bishtin Erdoganit, apo e kundërta, kur Erdogani ja shkel bishtin Putinit, të dyja palët mbajnë shënime dhe pavarësisht lojës së madhe që herë janë me njëri tjetrin, herë afrohen, herë largohen, me sa duket palët mbajnë shënime dhe bëhen gati që ta mbajnë vathin në vesh dhe përgjigjen njëra tjetrës mas një viti, mas 2 vjetësh, mas 5 vjetësh, nuk ka rëndësi. Ka një përplasje të fortë mes rusëve dhe turqëve në zonën e Azisë Qendrore dhe në Kaukaz veçanërisht. Turqia është lojtar i dytë, pesha e dytë ushtarake në NATO mas Amerikës dhe në shumë rajone luan rolin e NATO-s, luan për NATO, sepse është NATO. NATO do të thotë Amerika, do të thotë pavarësisht se e shohim Erdoganin her pas here
në krah të Putinit, apo po duket sikur po shkon ke Putini, apo po duket sikur po bashkohet me Rusinë, apo sulmon Perëndimin, këto janë manovra të cilat i bën Erdogan për të fuqizuar rolin dhe peshën specifike gjeopolitike të Turqisë në rajonin e Kaukazit. Këtë e kemi parë tek aleanca e fortë ndërmjet Erdogan dhe Alijevit, pra Azerbajxhanit dhe Turqisë. Do t'ju shpjegoj pak më pas se çfarë luhet aty. Po të shohim frontet e Rusisë, do të shohim që ka frontin e Azisë Qendrore dhe të Kaukazit, ka frontin e lindjes mesme ku Turqia e nxorri jashtë me shkelma edhe Rusinë edhe Iranin dhe u bashkua pra me një marrëveshje me amerikanët, me izraelitët dhe me sirianët për të nxjerrë jashtë influencën turke dhe iraniane nga Siria. Dhe ju e patë se si lideri Ahmed al-Shara shkoi në Washington dhe u prit në shtëpinë e bardhë nga presidenti Trump. Dhe kjo ishte për një faturë. Fatura ishte shkelmimi dhe nxjerrja përjashtë e influencës ruse dhe asaj iraniane nga Siria. Nuk është rastësisht që të pritet në shtëpinë e bardhë një personazh i cili vetëm përpara një viti konsideroi koka i terrorit dhe një nga liderët e Al-Qaedës në Siri, që ishte presidenti aktual i Sirisë, Ahmed al-Shara. Dhe më pas, nga njeriu më i kërkuar, nga njeriu i Al-Qaedës, nga njeri nga kokat e terrorizmit, për të cilin amerikanët jepnin $10 milion për kokën e tij, tashmë takohet me presidentin Donald Trump brenda në zyrën ovale në shtëpinë e bardhë. Sigurisht kjo nuk është falas, do të bëj dille të mëdha, por duket qartë që dilli më i madh, marrëveshja më e madhe është përzënia e influencës së Rusisë dhe të Iranit nga Siria. Kjo me ndërmjetësimin e turqëve kryesisht, por edhe me një miratim të izraelitëve, të cilët edhe pse nuk i besojnë turqëve, duan dhe kërkojnë her pas here garanci nga amerikanët që të jenë kontrolluesit e lojës së Turqisë. Ndaj dhe në kohën e fundit, 2-3 ditë më parë, siç ju kam shpjeguar 2 ditë më parë, Donald Trump ka çuar 1.000 trupa në zemër të Damaskut, pra aty në aeroportin ushtarak të Mezas në Damask, dhe u kanë thënë izraelitëve se bazat turke që do të jenë në Siri nuk duhet ta shqetësojnë Izraelin, sepse Izraeli do të ketë garanci amerikane. Kjo lidhet me njëherë pas vendimit të amerikanëve për të dalë nga Iraku dhe për të spostuar në Siri. Sigurisht, Putini nuk ja harron këtë Erdoganit, dhe unë ja kam thënë në emisionet të tjera që Putini mban shënime dhe lojtarët e tjerë mbajnë shënime, dhe Erdogan përpiqet që të rrisë dhe të fuqizojë rolin e Turqisë, qoftë në lindjen e mesme, qoftë në Ballkan, qoftë në Azinë Qendrore, qoftë në Afrikën Veriore, tashmë ditët e fundit dhe orët e fundit duke luftuar fuqimisht për të patur një rol edhe në konfliktin e përgjakshëm të Sudanit, ku ka dërguar një pafundësi dronësh ushtarak atje. Rusia ka frontin e hapur në Turqi, në Siri, pra ku i iku influenca e saj. Ahmed al-Shara i premtoi amerikanëve në shtëpinë e bardhë, sigurisht edhe me garanci turke, por edhe me garanci të aleatëve të tjerë të Washingtonit në lindjen e mesme. Sigurisht ju kam thënë që Ahmed al-Shara dhe lideri i Sirisë lëviz ndërmjet influencës së Erdogan, i cili kontrollon më shumë ministrin e jashtëm, dhe influencës së al-Shara, i cili është më shumë më pranë ndikimit të Arabisë Saudite, të Riyadit, pra dhe të princit të kurorës Mohammed bin Salman. Këto lloj kombinimesh të gjeopolitike të reja na bëjnë edhe më të qartë rënien dhe rrëzimin e avionit turk në Gjeorgji, pra duket të qartë që është një goditje dhe një sfidë e hapur që i bëhet Aleancës së Atlantikut Veriut NATO-s, e cila lëviz her pas here interesat e saj në Kaukaz dhe në vende të diskutueshme ndërmjet influencës tradicionale gjeopolitike të ish-bashkimit sovjetik, sot të Rusisë dhe të Vladimir Putinit, dhe vendeve të cilat NATO kërkon të konsolidojë dhe të zgjerojë influencën e saj. Duket qartë që kjo është duke ndodhur
dhe rrëzimi i avionit është një mesazh, është një goditje me raket dhe pavarësisht si e nxjerrin apo nuk e nxjerrin hetimet apo si do ta nxjerrin, ne do t'i ndjekim hetimet për të kuptuar se çfarë luhet, jo sepse ne nuk e dimë se çfarë ka ndodhur apo se çfarë fshihet pas këtyre përplasjeve të mëdha. Rusia ka frontin e Ukrainës, ka frontin e Azisë Qendrore, ka frontin e Azerbajxhan-Armenisë dhe Zangezorin, korridori i Zangezorit, do t'ja shpjegoj pas pak si ai ndikon në marrëdhënien mes Turqisë dhe Vladimir Putinit ndërmjet Rusisë dhe Iranit dhe Turqisë. Duke i parë të gjitha frontet dhe duke i analizuar me kujdes të gjitha frontet e Putinit, qoftë në frontin e Ukrainës, qoftë në frontin e Balltikut të lartë në detin e ngrirë të Veriut, ku është duke tentuar me të gjithë fuqinë e saj që të kontrollojë lojën gjeopolitike dhe ushtarake atje, duke parë frontin e Ukrainës, duke parë frontin e Azisë Qendrore, por edhe përplasjen me Erdogan në Libi, tashmë edhe në Afrikë, por në Siri pas një diskutim ishte një gol i madh të cilin Erdogan ja ka bërë Putinit në Siri, duket qartë që ka ardhur edhe hakmarrja e mundshme e Putinit, sepse nuk ka asnjë mundësi që një avion i tillë të bjerë copa, pra pa marrë një goditje nga një raket. Kush është në atë rajon, dihet qartë që loja po bëhet tepër e rrezikshme dhe ky është qartë një mesazh nga Putini jo vetëm për Erdogan, por është një mesazh edhe për NATO, që lufta atje do të vazhdojë të jetë agresive dhe betejë do të jetë dhëm për dhëm deri në fund, deri në minutën e fundit. Të kthehemi pak dhe të shpjegojmë natyrën e shqetësimit të Vladimir Putinit nga Erdogani, i cili her pas here shfaqet edhe si aleat i Rusisë apo dhe i Kinës, apo që kërcënon her pas here perëndimin me rrëshqitje drejt frontit të BRICS-it apo të Kinës apo të Rusisë, pa asnjë diskutim. Aleanca ndërmjet Erdoganit dhe Alijevit, i cili është në luftë me Armenin. Alijevi ishte në luftë me Armenin, e gjithë historia kishte një fund që lidhet me interesa, me para, me naftë dhe me gaz. Cili është fundi? Ishte korridori i Zangezorit, i cili lidh drejt përse drejti Azerbajxhanin me Turqinë nëpërmjet Armenisë. Ky ishte edhe një hap shumë i rëndësishëm, të cilin e bekoi edhe presidenti Donald Trump në takimin dhe summitin që bëri ndërmjet liderëve të Armenisë dhe të Azerbajxhanit në Shtëpinë e Bardhë dhe bekimi që dha Donald Trump për korridorin jashtëzakonisht të rëndësishëm të Zangezorit, ku përplasen dhe ku ndërthuren dhe kryqëzohen interesa gjeopolitike, gjeostrategjike jashtëzakonisht të rëndësishme ndërmjet Rusisë, Kinës, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Turqisë dhe Iranit. Ky korridor i Zangezorit ka një qëllim gjeostrategjik shumë të rëndësishëm, që është gazi me çmimin jashtëzakonisht të lirë, që vjen nga Turkmenistani, atje ku qeveris një tjetër personazh atipik, do të vi gazi i Turkmenistanit, vjen nëpërmjet Azerbajxhanit dhe nëpërmjet korridorit të Zangezorit vjen në Turqi dhe kalon në Europë. Kjo është një goditje me fik në shpinën e Vladimir Putinit, sepse Vladimir Putini pastaj do të luftojë me ajrin dhe do ha miza në qoftë se i bllokohet gazi dhe nafta, pasi gazi dhe nafta janë fuqia më e madhe e Rusisë, me të cilat ajo financon luftën e saj. Ndaj, ky është një mesazh i qartë nga Rusia, është një mesazh i qartë e goditja e avionit ushtarak turk, është një mesazh gjeopolitik dhe ushtarak që tregon se lufta dhe përplasja do të jetë jashtëzakonisht e nxehtë në këtë rajon të botës, sepse në qoftë se vijojnë sanksionet ndaj Rusisë, do të shkojnë dhe tomahawkët në Ukrainë, bllokohet gazi, Europa bllokon gazin,
dhe gazi i Europës vjen nga Turkmenistani nëpërmjet Zangezurit, Azerbajxhanit dhe Turqisë, do të thotë që kjo është një thikë në zemër të Rusisë, të cilën Rusia do të bëj të pamundur që ta çajë. Ky është rrethimi i madh i Rusisë dhe ky reagim i fortë i Rusisë nuk është gjë tjetër përveç se një përpjekje e Vladimir Putinit për të dalë nga rrethi, për të çarë rrjetën me të cilin po e rrethon NATO, po e rrethon Turqia, po e rrethon gjithë fuqia ushtarake e NATO-s e përfaqësuar në segmentet e saj aleate apo në segmentet e saj me ndikim gjeopolitik rajonal, siç është Turqia në rastin konkret. Ky është një moment jashtëzakonisht i vështirë për Turqinë, sepse ajo e ka shumë të vështirë që të lërë pas dore projektin e gazit që vjen, siç u thash, nga Turkmenistani në Azerbajxhan, Kaspik, nëpërmjet Kaspikut, pra të kalojë në Zangezur, dhe nga ana tjetër, sepse këtu bëhet një lojtar determinant që kontrollon lojën e gazit dhe të energjisë, qoftë me gazin që vjen nga Turkmenistani, po qoftë dhe me projektin tjetër të gazit, gazi i Katarit që pritet kalojë nga Siria, tashmë me ardhin e Al-Shara dhe me ardhin e forcave amerikane atje, për në Turqi dhe për në Europë. Kështu Erdogan bëhet lojtar që kontrollon lojën e gazit, qoftë nga lindja, qoftë nga vendet e gjirit dhe nga Katari. Duke kontrolluar lojën e energjisë, Erdogan bëhet lojtar tashmë që kalon nga lojtar ndikim gjeopolitik rajonal në lojtar që kërkon të bëhet lojtar botëror, duke mbajtur rubinetat e gazit të Europës, do të thotë mban në dorën e tij një armë shumë të rëndësishme gjeopolitike, gjeostrategjike, siç është energjia, dhe nëpërmjet saj forcon kartat e tij edhe në Washington, që është NATO-ja, por edhe në Bashkimin Evropian, i cili her pas here e shkel Erdoganin nga bishti me historitë e të drejtave të njerëzit, aq më tepër tashmë pas arrestimit të Imamoglu's dhe shkatërimit të tij të plot nga pretenca, pra nga prokurorët e Stambollit, të cilët Europa thotë se janë në ndikimin e drejtë për drejtë të presidentit Erdogan. Erdogan do të jetë në një pozicion të vështirë, sepse as thot dot që i ka hedhur Rusia, sepse edhe ne pas të hedhur dhe nëse e ka goditur Rusia, ai do të duhet të reagojë dhe në këtë moment nuk ka dëshirë të reagojë dhe nuk do që të përplaset me Rusinë, sepse i duhet edhe Rusia që të forcojë kartat e tij të presionit, por nga ana tjetër Erdogan duhet të japë një përgjigje edhe NATO-s, edhe popullit të vet, se cilat ishin shkaqet dhe arsyet që humbën jetën 20 bijë nënash ushtar turq, të cilët vinin pas një misioni të tyre ushtarak në mbrojtje të interesave të atdheut dhe të kombit të tyre. Është qartësisht një mesazh i cili vjen nga Putini për NATO-n, si një shenjë rebelimi për goditjet e fuqishme që po ja jep edhe NATO Putinit, por ndërta edhe antari i rëndësishëm i NATO-s, presidenti Erdogan, i cili e zbythi Rusinë nga Siria, ku e zëvendësoi me praninë e tij dhe me praninë e forcave amerikane atje, e mori një ish antar të Al-Qaedës, i cili shkoi në Washington dhe ra dakord me Donald Trump që të jetë Siria antarja e 93 apo 94 e luftës kundër terrorizmit. Njëjti pra që kishte ardhur nga ata, tha unë kam mbyllur këtë histori, vi tashmë, kam ndryshuar mendje, kam ndryshuar mendim dhe do të jem një lojtar që do të luftoj terrorizmin. Sigurisht Al-Shara është lojtar i ri që po e kupton shumë mirë lojën dhe e kupton që për të qenë pjesë e ekuilibrave gjeopolitik duhet të jesh lojtar që ke një rol, rolin duhet t'ja caktosh ti vetes dhe në momentin që të përfundon roli dhe rëndësia si lojtar ti vjen
dhe shkon drejt fundit tënd, ti eliminohesh, sakrifikohesh ose në rastin më të mirë përzihesh dhe largohesh nga pushteti. Kjo është shkurtimisht ajo që ndodh në kulisat e rrëzimit të avionit C-130, tankut fluturues turk, ku humbën jetën 20 ushtarë turq atje në Gjeorgji, ku kanë shkuar grupet speciale turke dhe ekspertët për të parë arsyen e rrëzimit të avionit. Nga ana tjetër, duke i parë të gjitha këto zhvillime të mëdha në botë, menjëherë ka shpejtuar edhe Edi Rama të shkojë të marrë 10 ministra të kabinetit të tij, tashmë që po i rrëzohet qeveria, tashmë që po i rrëzohet Belinda Balluku, buldozeri i korrupsionit në Shqipëri, merr 10 ministra dhe fluturon për në Rom sot tek Giorgia Meloni për të bërë një mesazh të fortë ndaj Spakut, ndaj prokurorëve dhe ndaj popullit shqiptar, për të treguar atyre që unë jam me Romën, unë kam Romën nga pas, unë kam Giorgia Meloni nga pas, ka marrë në krye të delegacionit të tij, në takimet ka marrë edhe zëvendës kryeministren Belinda Balluku, që do të thotë është i vërtet fakti që Belinda Balluku e ka kërcenuar Edi Ramën dhe i ka thënë që do të marrë me vete nëse ti më lëshon mua. Prandaj Edi Rama është duke u kujdesur që të bëj gjithçka, të paktën t'i tregoj Belindës që unë bëra gjithçka për të mbrojtur, por i është tjetër kush ai që po të godet. Edhe kriminalëve, edhe karteleve, të cilat kanë lidhje me Ballukun, ai do t'i thotë që ja, unë e bëra timen, unë po tentoj ta mbroj, por nuk e mbroj dot kur goditja i vjen shumë lart. Lart ju e dini se kush është në Shqipëri, ju e dini kush janë ndërkombëtarët që ndikojnë. Pra, në fund të mbylljes së kapitullit të tij, Rama po përpiqet të bëjë përpëlitjet e fundit, duke bërë koncensione gjeopolitike, të cilat pragmatistja e Romës, Giorgia Meloni, do t'i vërë në shfrytëzim, pasi Italia është shumë e interesuar që të kufizohet ndikimi i Greqisë në jug të Shqipërisë, të ngadalsojë dhe të marrë edhe Italia llokmën e saj në Shqipëri, siç po merr Greqia me Turqinë, por veçanërisht Greqia është ajo që shqetëson Italinë dhe influencën e saj në Ballkanin Perëndimor, veçanërisht në Shqipëri dhe veçanërisht në Shqipërinë jugore, ku Italia ka dhe ajo interesat e saj dhe do dhe ajo të jetë prezente. Pragmatistja e Romës, Giorgia Meloni, kujdeset shumë që të krijojë këtë lloj ekuilibri dhe balance gjeopolitike në Shqipëri ndërmjet influencës greke dhe asaj italiane, dhe për këtë arsye ajo bëhet aq pragmatiste sa ja jep këtë mundësi Edi Ramës dhe Ballukut të korruptuar që kërkohet nga Spaku dhe qeverisë hajdutëve të Tiranës, që t'i pres dhe t'u ofroj atyre këtë karamele e cila mund të shitet dhe mund të marketohet nga Edi Rama si një cover gjeopolitik, duke i treguar shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve që Edi Rama nuk është i izoluar, nuk është i goditur nga të huajt, nuk është i goditur nga amerikanët, por ja, ai vazhdon aktivitetin e tij të fortë, madje e promovon dhe e merr me vete edhe Belinda Ballukun, dhe duke treguar atyre që ai ka nevojë t'ju apërcjell mesazhin se nuk jam unë ai që po e godas Belindën, unë dua ta mbroj, po shikoni se po jo a godasin amerikanët dhe po jo a godasin të tjerë njerëz. Këto janë lojrat e mëdha gjeopolitike, miq, të cilat ju i ndiqni këtu tek Akademia Gjeopolitike e Lëvizjes Andeu. Unë jam Kreshnik Osmani, për gjithë ju që më njihni dhe më shihni për herë të parë, të gjithë ju që nuk i keni bërë ende subscribe kanalit, bëjni dhe dërgojani këtë video pjesës tjetër të shqiptarëve që na dëgjojnë nga gjithë bota. Përshëndes miqt dhe shqiptarët që na ndjekin nga Europa, nga Amerika, shumë fuqimisht. Ju përshëndes të gjithëve, mbajini shënim, kuptoni sa të mundeni për këtyre që po ju themi, sepse këto shpjegime, këto analiza nuk do t'ju a thonë në asnjë televizion të Tiranës. Dhe vini re, në kohët e fundit, në ditët e fundit, është përshkallëzuar një sulm i frikshëm,
i dirigjuar nga shërbime sekrete ndaj Kreshnik Osmanit. Tyrli lloj sharlatani, pisanjosi, hajduti, mashtruesi dhe spiuni është duke u marrë me Kreshnik Osmanin. Ju bëj me dije në respekt timin ndaj jush. I kam kthyer një herë përgjigje dhe nuk harxoj jetën time të merrem me të smur mendor dhe me të smur me kartel, të cilët përdoren nga shërbime sekrete dhe pastaj hidhen në kosht të plerave. Shërbimet sekrete kanë në zakonin e tyre dhe në taktikat e tyre të manipulimit masiv të masave përdorin njerëz të cilët marrin rolin e psikopatit dhe të budallait në mënyrë që të kenë mundësi të mohojnë lidhjen e tyre me ta duke i paraqitur si të smur mendor apo si njerëz me kartela, por këta njerëz kanë një qëllim dhe një rol. Ata testojnë reagimin e masave, bëjnë eksperimente psikologjike me njerëzit dhe shantazhojnë, kërcenojnë, testojnë, vënë në provë personazhe si Kreshnik Osmani në këtë rast. Sulmet do të vinë duke u intensifikuar, unë nuk u kthej përgjigje, më lloj llapaqeni, lloj spiuni, ju a kam thënë, ka 500 palë shërbime sekrete që po përplasen në Shqipëri, nuk ka fuqi në planet të na hesht, askush, jemi gati të japim jetën për Shqipërinë, jemi përgatitur për të gjitha dhe ju lutem mos kërkoni prej meje të shpenzoj minutat e jetës time për t'i kthyer përgjigje lloj psikopati, lloj të sëmuri mendor, të cilët nuk janë gjë tjetër përveç se spiun, agent të shërbimeve anti-shqiptare, të cilët kërkojnë të ndryshojnë narrativën, të ndryshojnë, të ngrejnë tymnaja në Shqipëri, duke fabrikuar shpifje në mënyrë që të njihen me testimin tim, të testohem unë psikologjikisht, të testohem unë politikisht, në mënyrë që antarët e sektit të Beogradit dhe të Asfalis në Tiranë, të cilët duan goditjen e Kreshnik Osmanit, kërkojnë që të marrin prej meje deklarata të dala nga kontrolli, të nxjerra jashtë kontekstit, të incizojnë, ta bëjnë video gati dhe ta shesin atje ku duan, duke më paraqitur mua në forma që e godasin praninë time, e godasin aksionin tim politik dhe intelektual në Shqipëri dhe më pas me eliminimin tim tërësor nga fusha politike që t'i hapet rruga atyre që e kontrollojnë Shqipërinë. Bëhuni të mençur, loja është shumë e rrezikshme, fatet e kombeve po vendosen tani, jemi në kohën shtesë. Shqipëria nuk ka më kohë, kuptoni çfarë të mundeni nga kjo që po ju them. Pjesën tjetër ju e dini, do t'ja shpjegojmë, por ato vijojnë në numër në aq.